Figurat me përvojë politike që do të drejtojnë postet ministrore për mandatin e tretë qeverisës së PS-s vlerësohen pozitivisht nga analistët. Për Raport TV, analisti Eduard Zaloshnja shprehet se tre janë lëvizjet më të rëndësishme politike të kryeministrit Rama. E pari është zvonshmëri ministra Albana Metaj. Po. Që në fakt unë e prisja. E dyti është padyshim Damian Gjiknuri që zvonson Taulant Ballën si sekretar për gjithçka partisë. Që është jashtë zakonisht rëndësishëm. Dhe e treta, Lindita Nikola në kryet kuvendit të Shqipërisë. E emrat e sotëm, 15 emrat e sotëm, për mendimin tim janë njerëzit më besnik të kryeministrit dhe besojmë kryeministri e ka bërë këtë zgjedhje për të pasur një qeverisje të qetë. Ndryshe nga jo që u parashikua, zoti Rama nuk është se bëri surprizat shumë të mëdha nga ekzekutiv. Mendoj që i beson të plotësisht, sidomos formatimit të fundit që i bëri kabinetit të ti. Dhe mendoj me këta i mendon që jo thjesht do mbylli atë bështlëk shumë të math të mandatit të dytë, por projekton edhe atë që e mendon si përpjeke për mandatin e katërt. Me kritikë është parë besimi i krye socialistit për figurat e reja në krye të ministrive. Nuk besoj që duhet e letë, e para sepse dy pika kryesore që mendova të paktën do ishin individualitetet të spikatur, Ministria Bujqësisë dhe Ministria Financave, janë personazhe pak a shumë që nuk njeh. Tani, po të shohim në për ministrit edhe ministrat e shtetit, ka dhe emra të rinj që s'kam pasur një lidhje fort me partinë. Negative në të ardhurat e tatimeve, doganave, që do të thotë në qofë se nuk ke rezultate atje, si mund bëhesh ministre financë? Largimin e Taulant Ballës nga posti sekretarit të përgjithshëm dhe menjanimi nga ministrit, analistët e lexojnë si krisje me kryeministrin Rama. Besoj që duhet ketë një krisje të lehtë mes tyre, po edhe zoti Balla është një figurë që vazhdimisht përflitet. Dhe besoj kjo i ka sjellë një vështirësi shumë të madhe në qasje. Goditja më e fortë që është bërë i është bërë këtyre lëvizjeve është pikërisht ndaj Taulant Ballës. Pra ka një goditje të fortë që Rama i ka bërë Taulant Ballës. Nga numri 2 i partisë tashmë ai mund të jetë numri 6, 7 apo diçka më poshtë. Gjithë karrierën e vet politike ka qenë drejtues qarku rezultativ në Elbasan dhe se tu shë ishe kandidat numër 1 për të zvonësuar Gramozë Luqin.